Të nderuar teleshikues, përshëndetje. Unë jam Erlan Çafoku dhe ky është emisioni Dekalog. Rrallë ndodh që për disa çështje mund të flasë njëri i vetëm, por situata në Shqipëri, situata politike në Shqipëri, por edhe ajo botërore janë të lidhura me njëra tjetrën. E para, çështja Balluku nesër do ketë finalizimin e saj në parlament, në seancën parlamentare, ku pritet që majoranca socialiste të votojë kundër kërkesës së SPAK për heqjen e imunitetit dhe arrestimin e saj. Në ditë orë, mendohet rreth orës 10-11, Partia Demokratike do bëjë një protestë përpara parlamentit. Por kjo situatë nuk është, po themi, e veçuar ose e ndarë me atë që po ndodh në Kosovë. Atje kemi një krizë parlamentare, institucionale, ndoshta edhe një krizë politike, me shpërndarjen që bëri parlamentit presidenti në detyrë ende Vjosa Osmani. Por të gjitha gjasat janë që ka underground, ka lëvizje underground dhe kulisa që arritën deri këtu. Nga ana tjetër, në linjën e mesme, ne tashmë kemi një mini luftë botërore pas sulmeve të Shtetit Bashkuar të Amerikës në Iranit. Aty situata është koklavitur dhe çdo shtet mbrohet, por edhe sulmon shtetin fqinj. Nga ana tjetër, në Ukrainë lufta vazhdon dhe një luftë po aq e çuditshme, sa që nuk ka ndodhur kurrë në historinë të paktën të botës moderne. Si po funksionon Shqipëria, rrezikon Shqipëria të përfshihet nga kjo luftë, sidomos nga konflikti në linjën e mesme, duke qenë se ne kemi disa probleme me Iranin. Më e fundit ishte dje që faqja e parlamentit është bërë pjesë i sulmi kibernetik nga Irani. Për gjitha këto bashkë është e rrallë të flasë njëri vetëm, por unë e kam zgjedhur atë, Xhevdet Zekaj, i cili në fund do ketë dhe një ëmbëlsirë të diskutimeve të tij për Shqipërinë, shanset e Shqipërisë në botrorin SBA 2026. E pra, u bën 6 çështje që mund të flasë njëri i vetëm. Kam kënaqësinë të kem Xhevdet Zekaj, i miku im dhe i emisionit Dekalog tashmë. Të falenderoj shumë, zoti Zekaj. Përshëndetje dhe kënaqësi që rishihemi së bashku. Asnjë nuk e ftoi për kaq çështje një herësh. Do të thënë, kjo është kështu në matematikë, se ti je i shkencave sociale dhe i këtyre filologjike, pedagogike, por edhe logjikën e ke shumë të fortë. Shumatorja e këtyre, do të thënë, mund të çojë vetëm te një analizë që e bën Xhevdet Zekaj. Normale fare, është një investim total në fushën e pedagogjisë dhe këto, por e vërteta është që duke lindur në një trev si Labëria, te kuçi atje ke, te fshati me Tregërma. Edhe Vlora vetë, edhe Vlora simbol i gjithçka të mirë për të rrëmbyer armët dhe për pavarësinë, ka thënë gjitha. Natyrisht dhe fati më solli që Agim Fagu edhe ndoshta Klosi më futën në një rrugë, më orientuan drejt sigurisë kombëtare apo problemeve. Po mirë fatos Klosi, po Agim Fagu pse? Sepse Gimi ka qenë profesori im dhe në 97-ën midis shumë propozimeve që pata dhe një ofertë për politikë, por nuk u mora. Agim Fagu në fillim ishte kandidat për kryetar bashkie, pastaj ambasador në Londër. Fare ishte një ndër për emrat që u përfoli dhe për shërbimin informativ para Klosit. Agim Fagu ka qenë kandidat për një emër edhe ne duke pirë kafe, më tha shko atje, tha se mund vi dhe unë edhe i të kam mirë për marrëdhëniet me jashtë. Do të thënë Agim Fagu ka qenë dhe kandidat. I përfolur për të qenë kryetar i Shikut, ëh? Po, ishte për të bërë revolucionin. Basketbollisti. Për të bërë revolucionin. Basketbollisti, mund të jetë sportisti më i miri gjitha kohërave. Absolutisht është më i miri gjitha kohërave, është 2 herë fituesi 5 çes të basketbollit në Europë, basketbollist më të mirë, ka pat oferta shumë Europa, por Gimi mbi të gjitha është një personalitet në aspektin e formimit kulturor, politik, social, njeri me një vizion të jashtëzakonshëm në të gjitha sferat e jetës, njeri që ka bërë edhe në edukimin e brezave të apo të gjuhët e huaja, pra aq vite sa isha unë 3 vjet me atë dhe të tjerët, ishte njëri që ndikonte shumë në formimin kulturor dhe personalitetin dhe gjithë nxënësve me atë me një Okej, në fund do flasim për sport. Tani do flasim për Gimin fola pak fare. Jo, Gimin e përshëndesim se ai është ai që është, domethënë, sa do të flasësh ke fol pak. Po. Bile unë do doja të më sillej një herë në emision, po ja them këtu këtë. Nuk e ka fort mirë raportin me kështu. Po unë prandaj do ta marr se ka fort mirë. E kuptova, edhe ti pas ka shumë. Jo, Okej. Unë do të propozimin. Zoti Zekaj, çfarë po ndodh në Shqipërinë politike? Ka një pyetje madhore. Zoti Rama ka deklaruar që nuk e jep okejn
për kërkesën e SPAK për zonjën Balluku. Është i njëjti kryeministër, i njëjti kryetari i maxhorancës që për Sajmir Tahirin, për Ilir Beqan, edhe për Erion Velin, ndoshta Erion Velia nuk ishte imunitet, por moralisht ai e ka dhënë me një frazë, sepse këtë e ka thënë zoti Rama, ai socialist që ka punë me SPAK-un dhe me drejtësinë të gjej avokat. Ju kujtohet? Po. Tani, pse e bëri me zonjën Balluku? Pse ndryshoi? Jo, natyrisht që Balluku është në një pozicion tjetër dhe situata politike është. Edhe Arben Ahmeti, më fal. Edhe të them, edhe Arben Ahmeti, edhe Sajmir Tahiri, edhe mos harrojmë edhe Erion Velin, po duhet shtuar dhe rrëmbimi bandites që u bë presidentit Meta, i cili mund të trajtohesh si të duash, po jo në atë formë. Jo, unë kisha fjalën për socialistët, pastaj Metën ai e ka armik politik. Kundërshtar. Po standardi tregohet dhe aty. Standardi, paktën politik. Se tani e mori vesh standardin zoti Rama? Unë, mendoj unë, standard tregohet. Tani, është një qëndrim që ndryshon totalisht në raport me situatën ku jemi, qoftë në situatën politike, qoftë në luftën kundër korrupsionit, qoftë dhe në fokus në raportet me Europën. Është një situatë kur është rënduar së tepërmi dhe pozita e vetë, nuk është më ai ministri madh i jashtëm, por tash ka probleme që kanë cekuri imazhin e Shqipërisë në thelbin kryesor. Ai ka 83 vota. Ka votat, unë them në aspektin me Europën dhe me botën. Votat mund t'i ketaj dhe i ka dhe në bazë të votave bën çfarë doj. Se është për 5 muaj gjysmë ndroi qeverinë. Për 5 muaj gjysmë ndroi. 44% e qeverinë ndryshoi. Qeverinë, por ka një problem. Zonja Balluku ka qenë një nga shtyllat kryesore, bashkëpunëtoria më e fuqishme, më e fortë e qeverisë, por dhe një nga gratë socialiste që ka kryer një fushat elektorale ku do që ka shkuar. Se çka ka bërë Sajmir Tahiri, pse s'ka qenë Sajmir Tahiri kështu? Po atë është më ndryshe. Pse është më ndryshe? Pse ç'a ndryshoi? Sepse si duket në të gjitha gjasat që flitet, perceptimi publik edhe media dhe të gjithë faktori opozitar aq e lodhur sa është opozita me ato kushte e përçarje babër, kanë krijuar një perceptim publik që e keqja e këtij vendi është tash aktualisht ajo, dhe ajo ka zbatuar gjithë urdhrat e zotit Rama për të bërë ato që ka ndodhur që ne i kemi parë, ne i kemi prekur, rrugët e duke thënë që është mbështetje e madhe dhe nëse rrëzohet Balluku. Ajo ka kërcënuar Ramën? Jo, nuk ka kërcënuar Ramën, por rrëzimi i Ballukut indirekt çon direkt që fajtor kryesor në të gjitha ato gjëra, pavarësisht nuk ka firmën, është edhe vetë zoti Rama pastaj mbas Ballukut. Domethënë quhen si, nëse thoshim përpara trekëndës i Bermudës, tani shikojmë këtu një trekëndë shumë të fortë midis Ramës, Ballukut dhe gjithë rënies së Partisë Socialiste në këtë batak korrupsionit të madh që është. Dhe Rama do të bëjë gjithçka të mundur të vështë, edhe për faktin sepse në ndërtimin e shtetit që kanë bërë, nuk ka çek e balancë, as për sistemin e drejtësisë nuk e ka. Dhe ai shfrytëzon këtë hapësirë të çek balancës që këto s'kan dhe bën vetë të gjitha. E kam thënë, ajo që ju keni lexuar, pushteti absolut këtë bën, shkatron gjithë institucione, pushteti absolut i këtyre. S'ka qenë gjë pushteti absolut i Enver Hoxhës para këtyre. Këta kanë një pushtet absolut që në fund fare mbasi hanë gjithë sistemin. E shkatrojnë dhe njeriu, bërë një propagandë fantastike të madhe, 7 dimensionale, 25 dimensionale që godasin natë për natë, bum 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 qytetarin, dhe këtu problemi është që cënohet shumë kjo që thamë, Partia Socialiste, dhe ai për të ruajtur me këto opozit të lodhur, thash, nuk mund ta lëshoj kollaj. Nuk mund ta lëshoj kollaj sepse votat, dhe them prapë, do ta përdor këtë fjalën pushtetit absolut disa herë. Do të pyesum pra se ti ke bërë një statut shumë interesant, madje ishte motivi që unë të ftova në emision. Po them që këta i ka rregulluar të gjitha gjërat për të mbyllur, për të komanduar vetë. Janë 36 vjet pa Enver Hoxhën, këta në shtet. Po nuk kishte bërë dot Enver Hoxha kaq shumë gjëra sa që kanë bërë këta për vetën e tyre. Jo, pa Enver Hoxhën se në 85 vdiq Enver Hoxha, kaloi 40 vjet. Kaloi 41. Në prill 41. Ta janë po aq. Ai ngriti një farë sistemi nga zero e çoi kudo gjithë ata. Këta kanë çuar në zero vetëm te privatët në një pjesë të. Tani do të pyesë këtë rrim prapë te zonja Balluku. Rrim te zonja Balluku. Kontributet, ajo është një figurë që personalizon rënien. Nëse bie Balluku do të rrëzohet me procesin domino, do ta them përdor edhe një herë tjetër të fjalë, në gjithë sistemin e Partisë Socialiste vetë. Ai nëse bie Balluku? Po bie Balluku. Bie sistemi. Bie sistemi. Bie sistemi që ka shngritur. Jo, si sistemi, se na ndjekin ata se kuptojnë këtë bie sistemi, po flet për studentët tonë. Rrëzohet piramida e zgjedhjeve.
Rama do rëzonte, do të jepte Spakut, okejn për Rëzohet qeveria dhe rëzohen gjitha poshtë. dhe rëzohet bie pushteti. Sepse Balluku është këtu dhe Balluku ka folur dhe do flas. Ka folur në mesazhe, janë të gjitha të regjistruara dhe del hapur ajo që flitet, që ne flasim të gjithë për ditë, ky sistem rrezikohet, thash, sepse pastaj nëse bie Balluku, Spak është i plot fuqishëm për të marrë veprime të tjera shumë më të thelluara. Tani ka disa pyetje këtu, zoti. Sa do duash do ketë. Se 83 vota, Rama mbrojti Ballukun e tjera, a ka pasojë Rama në raport me ndërkombëtarët? E thash për që në fillim, ai shtrëngimi ose një farë ftofje në thonjza. Por Ramën ka ardhur sepse ka lëkund, edhe nga Amerika dhe nga Europa. Jo, nga Amerika ta sqaroj mirë atë. Po nga Amerika. Ai shkoi atje me Trumpin. Ç'e shkoi? Do flisë me Trumpin. Po milionat që ka marrë Tony Blair, ku të çojnë Tony Blair atje, se ishte Tony atje. Tony Blair, ai ishte atje. Ti thua ka bërë lobim Tony Blair? Po ka bërë ai më edhe interesat ekonomike të vogla, por të mëdha. Po mirë, si ti shpjegoj ne aty që po na ndjekin që Rama nuk i ka mirë punën në Amerikë? Jo, s'ka nevojë të ketë mirë. Amerika të gjithmonë përdor dhe i ka mirë punët me atë që është në pushtet dhe që është protia. Në momentin që ai prish pak i del nga linja. Tani ka prishur? Ka cënuar se do pak. Tani edhe Shqipëria këto 60 vjet, 40 vjet dhe me Veroxhën problemi ishte Sazani, kush do kapte detin me zde. Për Sazanin dhe për Karoborunin është bërë, për atë gjiun atje, për Otranton. Dhe Rusia për ata i prurin në det se tu. Këta për ata i bëjnë, për mos dalë Serbia dhe Rusia në det. Ky është problemi dhe nëse të afron Amerikës, Amerika e ka marrë vetë që unë do ta mbyll këtë shteg, ky shteg ushqimit tani, Sazani dhe Karoboruni, natyrisht që për politikat e veta Amerika bën armi këdo. Edhe De Chapon e bën ai, edhe merr dhe një nga kontrabandistët, më thonë, një merr. Po ti po thoj që Amerikës nuk intereson ta lëvizë Rama? Jo, edhe një herë, intereson sepse është në pushtet në Shqipëri për të kryer gjithë reformat dhe çdo vendimarrje që kërkon Amerika siç do Amerika. Në momentin e parë që s'pyet fare më. Që ai do t'i kundërshtojë? Po si ishte Moral Gerson ishte me Berishën, mëngjes drejt darkë. Po? Në momentin e parë që Berisha lëvizi pak nga rruga që ata kishin thënë, krijoi 97-ën për ta hequr se sikte ndryshe. Nuk i të ndryshe. Tani mos na frikson tani, do bëjmë një. Jo, nuk ka. 2027. Po jemi pjesë e NATO-s, nuk ka as bëhet fjalë, po ta them si koncept që Amerika përdor. Mirë, Rama është rrezikuar në raport me Amerikën? Për korrupsionin nëse nuk vë dorë dhe nëse gacmon. Mbrojti Ballukun. Po mbrojti, po ja pra, ma dëgjoj pra, aty është gabimi po them. Ti mund të bësh, po cënon investimin miliona euro që bën Amerika dhe Europa për Spakun. Rama është sanduiç në këto momente midis BE-s edhe SBA-s? Po me qëndrimet që ka mbajtur, realisht, shkon në Izrael, del kundër palestinezëve, del gjithë botës arabe. Veten në Turqi, del gjithë kundër Europës dhe këta se ndoshta ata se mendojnë që këta s'kan kabinete me këshilltar, me kështu dhe s'din ta vlerësojnë sjelljen e tij. Vetë thotë jam çifut, vetë këtu thotë jam mysliman, vetë atje thotë jam katolik. Pastaj i bën çorba ato. Gjithë këto diskutojnë. Po jo, por Rama duhet të bëjë një dallim. Flet në emër, ai flet në emër të shtetit shqiptar dhe politikat e shtetit shqiptar, ata i bëjnë në bazë të këtyre deklaratave që bëhen, edhe orientimin. Në këtë gjë ka lëviz personaliteti. Tani sulmet e Ramës ndaj Spakut, dje dhe nesër me votim. Çfarë pasojësh do kenë? Kjo është pyetje drejt për drejt dhe dua një përgjigje të drejtë. E para fare thash që sulmet ndaj Ramës janë një ogur i keq. E Ramës ndaj Spakut. Gjitha për ne shqiptarët që tregon që këtu kanë institucione të rrezikojnë nëse prekin një fije ploku interesat private të udhëheqësve shqiptar. Për gjithë tjerët le t'i marrin lumbi. Gjithë tjerët le të vriten, të futen në burg, të merret prona, të dënohen për 20.000 lekë të vjedhura, të dënohen për çfarë të duan. Po guxuan të prekin sa të pak interesat një fije floku të politikanëve, se te politika Rama e krahasoi duan ta linçojnë tha si Beqi Ballukun tha. Ka krahasim ky proces me Beqi Ballukun se ti e një mirë procesin me Beqi Ballukun. Ka një problem fare thjesht do vi aty ku thatë juve. Ku po themte fija e flokut po prek interesat. Në Vlorë po ndërtohet një qendër shumë e madhe Melia të u ftohtë. Aty poshtë janë dhe pronat e kolegajve, të veta, të tyre, pjesa tjetër. E diti që në Vlorë 90% lejeve të ndërtimit i kanë marrë të djatët, PD-ja. Të investimeve. Se di këtë. Po pra? Do të thënë kështu funksionon 90% të ndërtimeve. Nuk po flas, po duash, nuk po flas. Jo, 90% të lejeve të ndërtimit në Vlorë, gjithë investimet i marrin të djatë. Po çirin pushteti u socialist pastaj. Ç'a pushteti? Unë jam socialist një. Unë jam i majt
Kam thënë deri në vitet 60 jam totalisht me luftën me Enveri me gjithë, pas viteve 60 jam I pavarur, I flas si të dua. Pra si ka mundësi këta, po ju preke interesat, po ju preke familjen, këta të bëjnë gjëmën. Dhe këtu problemi është mila, spaku do anatemohet, do sulmohet, sepse kërkon atë që ndërrojnë shqiptarët. Kërkojnë drejtësinë, ta s'duan drejtësi. Ta duan ta kenë pushtet dhe drejtësinë. Çfarë pasojë do kesh Rama me sulmin dhe me votin? Rama pasojat mund të jenë graduale, shumë graduale, po pasojat do ketë vendimi. Europa shtyhet ajo ëndra që realisht nuk e nga besoduar e 30-ës. Do ti duke thënë që jo në qoftë, se pa e deklaruar, nëse votohet. Është deklaruar ajo, është deklaruar, votimi është kot. Votimi me ata që ngrën, me Zeqinet që ngrën e ulin dorën. Me Zeqinet, po çka ka me Zeqinet? Asgjë më shumë e mirë. Ku mund të gjejmë humor tani që I ka rënë çik niveli humorit andaj. Megjithëse është kështu shumë e mirë, është e sinqert. Populli ka nevojë për përfaqësues të saj. Dhe një nga përfaqësuesit e saj popullor, Zeqinet. Sepse Koresh është niveli lart, ka marruar Sapiensën, andaj nga Italia, e ka humorin, por ruan popullore, pse I bën atë? Pse e bën atë? E bën me filozofinë e tij, për çëm pran popullit, për çëm unë jam populli. Kurse kjo është diplomuar nga Sapienza? Po pra ta thash pa. Kurse kjo është tamam populli. Ju thot atje për popullin është në rregull. Ti thua çfarë do ndodh pas pakut me këto? Për kushtuar spaku. Ore populli është I kënaqur në darkë që u zu Rama, të djathtat kënaqen që Berisha shau Ramën, ishan këta bjeri më. Ka dhe zona gri? Ka dhe atje. Zona gri është turlatur tani. Ku ka zona gri? Nuk ta kam thënë. Shiko, ka thënë një shprehje Napoleoni, shqiptarë nuk dinë bëjnë shtet se janë gjithë kushurinë të parë. Që zonë e gri, ta të njofin ku të punon gruaja, ku të punon dhëndri, vjerra, nëna, krushku. Ta t'i sulmojnë të gjithë, kanë bërë një t'i sulmojnë dhe nuk të lënë për te nepotizmit. Po këtu je zbuluar, më nuk thuajnë në fjalë, do dalun që këtej, I pari do më thonë te klubi që punoj. O vëlla, ki kujdes se kam interesa unë. Mos fol ashtu. Iki vetë te lagja, ti je kundër Berishës, vetë atje, po ti je kundër Ramës, vetë atje. Edhe këtu është ngritur një institucion që nuk ecën dot përpara. Edhe ky institucion se po mësua për zonën gri është rektorët që janë në universitet, ma rektorët. Ti edhe pedagog, pa na thuajnë çik. Po të them rektori. Rektori të nxjerr nga puna, pa lajmërim fare, vetëm se në fushat elektorale I thua pse ke arti, ke thyer ligjin. Kjo rektoria kandidatja nuk mund ta shoqëroj rektori që është në punë dhe zvendës rektori I arshëm. Dhe ai thon mirë ta tregoj unë ligjin. Edhe më nxjerrin pension, pa më lajmëruar pas gjë jemi gjyqeve që do I marr tash taksa paguesve shqiptarë. Ty të kanë punë. Po më hoqë pra me skandal më pra vetëm se kundërshtova një herë. Ku guxon më këta janë pushet më vete pavarësisht se për arsimin po deshe ulemi flasim në një herë tjetër. Dhe këta kërkojnë tani ta bëjnë pa mandat rektori pa punë. Tani thënë gjë të rëndë që në qoftë se duan largimi ose sulmi ndaj SPAK dhe mosdorëzimi I Ballukut bën që Shqipëria të mos atrasohet me unë thash të shikohet ndrimi dhe 2027, 2029, 2030 është kot. Situatën politike që ka Shqipëria I duhet kjo luftë mediatike e Ramës. I duhet shumë. Pse? Për opozitën, për të gjitha, se është krijuar një boshllëk tani dhe ai me këtë largohet nga gjithë çështjet e tjera që ka Shqipëria. Opozita është hetuar, ca bën dhe këto lojra ky që I bën emër të pushtetit që ka. Ai na thuaj diçka për opozitën, se ne do bëjmë protesta, do bëjmë namin, do bëjmë këtë, do bëjmë atë, madhështore protesta. Do të ndajmë idealistët në opozit dhe ata që dhe mulët që qëllojnë me grush gardistët. Ka idealistët do të jenë atje në protest, vinë ata për një byrek, për një bilet falas, shikojnë Tiranën, bëjnë gallat, shajnë atje, nxjerrin dufin e problemeve ekonomike që kanë familje, vinë me psikologjinë e turmës, u duket atje të fortë se kanë rrëzuar Edi Ramën çdo natë, çdo gjë, hanë byrekët edhe ikin në shtëpi, po jo të gjithë. Idealistët janë aty. Tani, këta të tjerët janë në këto pazari që thashun, me lejtë ndërtimit, me mos I fut në burg, me mbrojtje politike, se kjo mbrojtje politike që I bëhet Belindës, përkthehet në mbrojtje politike edhe për grupin tjetër që vinë, dhe për ata që bëjnë sikur se duan këtë gjë. Pse, ju mendoni se zoti Berisha s'është interesuar që të vendoset kjo? Po 100% interesuar. Do Berisha që Berlina më zërëzot? Do që të rrëzot SPAK-u ai. Të merret ky vendim, ai është I mbrojtur dhe fëmijët e tij janë mbrojtur. Flamur Noka. Do të thuaj që Berisha bashkëpunon me Ramën? Po sigurisht, qëllimet e tyre në fund fare familjen ata. Po Landi pse bën sikur se kupton? Seriozisht e ke që opozita nuk I intereson të shkatrohet SPAK-u?
totalisht në fushën e saj. Si intereson asaj ndërrimin që bëri qeveria për mos u futur në burg, ish presidentet ta. Imunitet, super imunitet dhe për ata. Po të e bashkë, ajo që bëhet, ajo zhurma atje bëhet. Se opozita nuk djetë të djegë kariket që paguam, taksa paguesi shqiptar. Opozita nuk dalë të shaj, ore, minutë. E bën një herë, rëzo. E qëlloj dhe Gërdisi. Pa të qëlloj, thot, vatëm ne se menduam, e qëlluam vilën 31, se menduam se Edi Rama. Se di ka Berisha kushe? Në Surel e ka. Shkoj për protestat në Surel. Zi atje që mos vinë shpi. Shkoj për rretho këshillën e ministrave nga gjitha anët, ri ullur dhe mos shkatro pronën private. Lera të kse muze, të vinë njerëz të shikojnë. Luksin e Enver Hoxhës dhe varfërin tjetër të popullit shqiptar. Jo, janë bashkë për të krijuar. Spaku është armik i përbashkët i atyre. Spak? Është armiku i përbashkët i opozitës dhe kjo na dëmton popullin. Kjo na dëmton ne, zotëri. Kjo na dëmton ne, po të kthejmë prapë dhe në arsim. Edhe në arsim, po të thejë, që për fituar titullin profesori asociuar është 4 vjetë mas fitimit gradës shkencore doktor shkencash. Dekania ime, në 2014 mori titullin doktor shkenca, në 2015 mori profesori asociuar për një vit, sepse ishte mikesh e rektori dhe vazhdon tjetë mikesh e rektorit. Skandal, në gjithë botën duhet e qura jo, ka marrë janë 100.000 euro deri tani. Në cilin fakultet është kjo? Në Elbasan. Pra, e kupton që ndodhë dhe janë bashkë dhe s'thon asnjë gjë. Nuk thon asnjë, po nuk e zbrita ajo, ta zbrita që janë bashkë, të gjithë rektorët e majtë dhe djatë. Tani çfarë ka? Më gjej një deputet në botë që qëllon gardisin me grusht. Që shan gardisin, që i thot do të heq nga puna sa të vi. Më gjej një vend po. Gardisi kur të vjen në pushtet tanë, qofse do vjen ndonjëherë që s'kan për të vajtur, kështu siç e ka nisur, nuk dhe shërbej atija kundër Ramës, sepse gardisti shkon për të mbrojtur të realizuar detyrat dhe të që ka dhënë garda. Po shkon mos cënohet shteti mërë, gardisi mbron shtetin atje, nuk mbron Ramën dhe Belinda Ballukun se qëllohet me shishe uje me këto. Më gjej më thu një rast në botë që ke parë, u arrestua kongresmenin në Amerikë. Për një kundërshtim që i bëri atyre, e morën arrestuan dhe kongresmenin. Dhe aja s'qëlloj, as shau. Vetëm i kundërshtoj me forcë. Okej, kemi 2 foto që unë duhet i komentojmë, është njëra për lindjen e mesme, i lutem regjia, në Leduall, për luftën në lindjen e mesme. Shtetet Bashkuara të Amerikës sulmojnë Iranin dhe aty tani ka ndodhur një, është pak të thuash domino, se sulmi tani edhe Irani ka sulmuar të tjerat, por edhe të tjerat kanë sulmuar disa të tjera. Tani si ekspert i sigurisë, si një ish punonjës i shërbimit sekret, çfarë mendimi ke? Çfarë po ndodh në lindjen e mesme? Kemi të bëjmë një mini luftë botërore? Unë po them që lufta ka filluar me modesti, sepse ma ke rritur shumë pjatës me këtë ekspert. Natyrisht kam punuar me sigurinë kombëtare shumë vite, por natyrisht jam marrë me median më shumë botërore për këto gjëra. Natyrisht lufta ka filluar, lufta botërore. Ka filluar lufta botërore? Ka filluar, realisht, sepse këtu, në këto gjëra tu, është mos ta harrojmë që ai kalimi atje ke Irani që duhet i mbyllin këta kanalet edhe këto, janë të gjitha që prekin më vonë interesat e Kinës dhe Rusisë. Rusisë dhe Kinës. Mbas tyre. Dhe lufta mbështeten në demokracitë, në fakt nuk kam parë një demokraci në botë që të thotë do vi unë ty të bëj shtetin në Iran duke vrarë 120 gra fëmijë në shkollë. Nuk është demokraci. Do vi unë të vendos demokracinë sepse dua që të Jo, ajo ngjarje doli që se ka bërë. Po s'ka rëndësi, unë nuk thash për bëri Amerika, që u vran. A u vran 120 gra. Tani nuk vi unë të vendos demokracinë në Iran që s'ke të drejtë në asnjë vend botës, ajo zgjedhja popullit dhe politikës tyre, jo të arzoj Amerika. Amerika nuk është se ka potencialin, nuk diskutohet që ka potencialin më të fortë në të gjitha aspektet. Por problemi Jo, më shpjego këtë pse e quajnë që ka filluar lufta e tretë botërore? Po e quaj sepse përveç kësaj, nuk po fus fare luftë fetare brenda këto, s'po fus islamizmin edhe që futët në mes dhe këto gjërat e tjera, po flasin vetëm në aspektin territorial dhe në aspektin e pasurisë kombëtare që ka aty, dhe natyrisht që miliardat e eurove që janë aty, bëjnë çdo të mundur për luftë botërore. Tani, këtu flitet edhe për të rrëzuar fuqinë e pushtetit ekonomik të Iranit dhe të gjithë grupeve të shteteve që kanë
pasuri maramëndse. E dyta është luftë botërore, sepse janë prekur shumë shtete, janë prekur, po të them, mos haro, Rusia dhe Kina, preken aty, preken për rrugët tregtare, preken për ekonomin, preket për ekspansionin që të bëjnë dhe pushtetin të marrin dhe forcimi tyre e shqetëson Amerikën dhe natyrisht aty ke shumë shtete, llogaritësa shtete janë në këtë luftë që po marrin pjesë. Indirekt, është sigurt që edhe nga këto Rusia vazhdon të punojë për veten e vet dhe Kina për veten e vet. Shqipëria tani, roli i Shqipërisë tani, është e rrezikuar Shqipëria? Po çfarë rreziku Shqipëria? Si? Në seriozisht ka... Jo, kur thua luftë botërore tani... Luftë botërore, flasim në konceptin e konfliktit që ka lindur. Po brava, por ne luftën e dytë botërore dhe luftën e parë jemi bërë shumë tu, shesh jemi bërë, shesh bete jemi bërë. Çdo luftë mbas saj ka dhe zhvillim shumë të madh ekonomik dhe kështu, por jo, nuk besoj që... Se jemi antar i NATO-s? Po, natyrisht jemi antari NATO-s dhe këtu bëhet fjalë që NATO në krye është Amerika që bën investimin më madh, që e drejton, që e bën dhe... Pra NATO është Amerika dhe me rregull 3 Shqipëria që ku Shqipëria këtu se pas... Jo, Shqipëria është atje lart. Është atje lart dhe mos harrojmë që Shqipëria thash që në fillim të emisionit ka një pozitë mjaft strategjike, shumë të mirë që intereson gjithkujt ta ketë në skalonin e vet. Shumë e mirë. Po ne pça NATO futën për geopolitik. Në Europë, ka to po i marrin për geopolitik për të mbyllur thash rrugën e Rusisë drejt edhe Serbisë drejt detit, edhe për të komanduar pak a shumë Adriatikun aty ku jemi. Tani ti thua çfarë Shqipëria, po dje në Irani e sulmuar, kemi pasur një sulm kibernetik, e sulmuar faqja e parlamentit. Nuk është e parë që sulmohet kjo. Kur sulmohet tani, zoti Zeka nuk është njësoj. Kur sulmohet, ja, është bërë më përpara disa herë është. Po është bërë disa herë, po fakti që ne kemi fut mujahedinët tu dhe jemi që... Po foto tjetër kemi kampin e mujahedinëve? Do ta bëjnë ata këtë prekje të... Po, kjo është një kamp që është ndërtuar për arsyet që i di vetëm zoti Rama, po që ka bërë dhe të qashtë shqiptarëve. E ka bërë zoti Berisha, se fillim erë dhe zoti Berisha. Aje dha, po. Jo e dha, erë dhe 1.000 cata, pasaj më bën 3.000, me zoti Rama u shtuan. Problemi është që kjo ekzistenca e këtij me të vërtet që na fut pjesë propagandistike në luftë, apo na bën palë me njërin grup në këtë betejë të madhe që po ndodh. Kjo na bën pjesë të luftë. Kjo na bën me ata. Jemi të rrezikuar, edhe pse them, sepse ish drejtori i përgjithshëm i policisë Gledis Nano në vendin që jeni ju tha që liderët e këtij kampi, pra liderët e opozitës iraniane, ndaj tyre janë tentuar të bëheshin atentate për t'i vrarë dhe fal bashkëpunimit dhe aftësisë policisë shqiptare, por edhe bashkëpunimit me amerikan, këtu në Shqipëri, ne e kemi shmangur. Atëherë, në këtë situatë çfarë do të thënë? Do të thënë kështu, që është e vërtetë që aty janë lider të opositarizmit iranian, është e vërtet që Mossadi ka një shërbim sekret të tmerrshëm dhe informacion të jashtëzakonshëm, po dhe këta nuk e kanë pak. Dhe shenjat e kësaj që thoni ju i kanë dhënë ata. Nuk është e parë, po them që futen ndërhyjnë në sistemin shqiptar, në gjithçka në qeveria. Atëherë jemi rrezik, zoti Zekaj. Unë e them që, shiko, në këtë histori botërore ti je një lagje e vogël e një fshatit madh në Iran. Po mi lagje vogël ishim edhe në luftën e parë botërore, edhe luftën e dytë botërore. Në rrezik, po ishte tranziti domosdoshëm i gjithë ushtrive dhe divizioneve gjermane dhe italiane për të kaluar qoftë në Afrikë, qoftë për të kaluar dhe në drejt... Jo, po luftën e dytë botërore nga ne sulmoi Greqinë në Itali. Ne jemi, fakti që jemi te Egnatia, via Egnatia, që nga romakët tregon që interesi i gjithkahershëm është aty. Aty ka qenë, sepse ne jemi tranzicion i rëndësishëm midis lindjes, perëndimit dhe Afrikës. Edhe Afrikës, edhe me Afrikën. Ne jemi aty në këtë vorbull dhe kjo na jep një pushtet. Po këtu ka një problem tjetër që me të vërtet bëre miq ma the, sepse Nano është një nga për mua. Gledis Nano. Po, unë e vlerësoj si një profesionist i shkëlqyer. 10 muaj e 25 ditë e mbajtët në detyrë. O Roland, unë jam profesor doktor, rektori më hoqi nga puna për një kritik që i bëra dhe jam me pension të pjesëshëm. Edhe pse punoj, unë po punoj, në universitete po punoj, po pensioni unë mbyll, i pjesëshëm.
Dhe që pyet njerëzit e Zot, sa çka mund monografi, nuk ka gjithë universiteti, 5 monografi shkencore. Dhe këtu po ishe Zoti si Glendis, o skrasoj me ato fare. Ai është profesionist i vërtet dhe vizionar. Është krim edhe është fatkeqësi kombëtare që ai është jashtë sistemit. Jashtë sistemit, 10 muaj 25 ditë. Po, tani që të kthehemi. Po, te kjo. Problemi është, domethënë janë bërë përpjekje për atentat, ne i kemi shmangur. Po, është e vërtet. Plane edhe të për tjerë, bërë edhe shërbime tek. Por këtu ka një problem madh për Iranin që mund të jetë. Çfarë? Sepse aty ka lider të kundërshtarëve të vet. Kundërshtarët lider të Iranit. Se ata duan të zëvendën këtu, po pra, janë këta këtu. Atë ne jemi të rrezikuar? Po ta them për largësinë edhe pjesën NATO-s, edhe po të them është një aty disa të rrezikuar jemi ne. Se tash është rritur saktësia e sulmeve. Po një raketë që me si. Po një raketë çfarë rrezik. Tani dhe një gjë, se ti je shumë mirë. Jo, unë e vlerësoj realisht rrezikun. Po them që nuk Ali Khamenei, ai që u vran në Shtetet Bashkuara të Amerikës, ishte ai që na kërcënoi para një viti dhe tha një shtet i vogël Tinzar tha. Po, politika, po, Tinzar ta thash në fillim të emisionit unë. Nëse Rama del edhe islamik dhe anti-islamik, dhe qeveritara, ai është numri 1, dhe politikat e tija herë del me katolikët, herë del me jezuitët, herë del me dreqin, herë del me shejtan, me gjithë. Jo, shtetet thash e bëjnë analizën me kë janë këta. Dhe Tinzarje, me kë jetë tani, me Italin apo Turqin, me Turqin apo Kinën, me Rusin apo me Ukrainën. Jo me Ukrainën më burë. Ti je me Ukrainën. Ti ke dhënë rruga Ukraina e lirë përballë ambasadës ruse. Ukraina se nje Kosovën. Qeveria e Kosovës i jep 50.000 euro ndihmë. Po jepi Preshevës më burë, jepi rruginës Preshevës 50.000 euro. Kesh tokë shqiptare që shqyet nga shovinizmi serb, e shqyen, e bruan, e grin. Po edhe jep Ukrainës që së nje, nuk të nje. Nuk të një më. Do të pjesë të Jo, do vi këtu. Jo, ta mbyll. Vetëm te kampi Manzës. Jo, po këtu jemi te Manza. Pra, Komeni e ka të vërtet atë. Tinzarje në politikë. Luan, politika është kurvë. Dhe ku të gjesh një kështu si ky. E the, se mbajtë do të. Po e thash pra, ku të gjesh, po është politika mo. Pse e kanë thënë të gjithë. Ti duke shkuar andej këtej, imazhi jot, ajo që të thash, edhe Europa. Pse ç'a mendon? Europa është shumë dakord. Pse duar trokitet presidenti, kryeministri spanjoll kur hyn në parlament ngrihen djath majt në këmbë dhe duar trokasin atje dhe bëjnë. Çfarë duhet kishte bërë Rama? Rama në rregull e ka mbajtur opozitën ndaj. Atëherë mos kërko shtet. S'kemi për bërë ndonjë shtet, do lëvizim kështu. Herë andej, herë me Muhaxhedinët, herë me Amerikën, herë me Trumpin, prap me Trumpin, prap kundër Trumpit, po me Biden. Prap kështu, s'është politikë. Ka një bosh politika. Miqtë e mi më të shenjtë, kemi këtë politikë, kemi këtë ekonomi, vazhdo kush ka, sa të ka dhënë Amerika ndihmë? Vetëm në aspektin politik, po, pafund. Në integrimin në institucionet. Ti ekziston se desh Amerika, po, ekonomike e ke martej. Po ç'do të ekonomike? Ekonomike punon vet. Do vetë të punoj Amerika për ne. Gjithsesi, 2 shtete ka bërë Amerika. 2 shtete. Shqipëria dhe Kosova. Të dy e kemi nga Amerika. I kemi, s'vet fjalë, po pse i bën? Atëherë këto kritika ndaj Amerikës. Tani ç'a kërkon nga, jo, se kritikova fare unë. Se të ka marrë dhe mira shqiptarë që janë atje të pasur, po e thash. Në aspektin ekonomik, ti jeton me këta këtë me fqinjen, nuk jeton, as me vllajën. Tani, më ngasmoi shumë një deklaratë e Sandër Leshit, ja thash edhe Gledistanut, por do të pyesë ty, se ti ke punuar në Shish, që në Shqipëri ka persona që bëjnë ekspertin, analistin, gazetarin, do të po ekspertin më shumë, por në media që marrin rrog nga Irani. Po, është e vërtet. Është e vërtet? Po, e vërtet. Çfarë thua? Po, se ti ke punuar. Si jo, mos kam punuar atje, është e vërtet. Jo, ke punuar. I kam takuar në tavolinë, i kam thënë rorësi jeton, ti je pa punë, pa kështu, nuk e them emrin. Edhe tha, jeton, sa të jetë Irani jetoj. Çfarë thua më? Po vjen çfarë bën shteti më xhota? Si mund të kur shkon në shkollim andej apo kur shkon në shkollim këtej apo bëhet nuk ngrihen strukturat, gjithë ato fonde që vijnë këtu nga këto shoqatat islamike, iraniane, të gjitha. Qa vinë ato? Ato vinë për të përdorur personin në momentin që ka nevoj shteti. Andej, që ati investim që ka bërë që ti të flasësh, që ti të ambrosh, ti të zbatosh politikat e tia. Ma të zë që ke. Dhe media për interes, shetë në baba. Jo, këta. Jo, shërbim sekretor, institucionet e sigurisë, pse nuk marrin masa? Po që marrin? Shë drejtë e lirisë të flasë, a i të bërë. Jo, të flasë, po jo të marrin rroga Irani. Po rroga është e pa deklaruar njërë ta i ta bëj. Ti marrë deklarimin e pasurisë.
Se nuk e gjen dot shërbimin sekret, zoti Zekaj, çfarë thua? Unë të thash që këtu është ngritur një sistem që i tillë kur ata i kanë kopsitur për të mbrojtur njëri tjetrin, pushteti absolut të gjithë. Edhe njëri tjetrin se do të marrin rrogë Irani. Duhet dhe ky gazetari që flet për Iranin, duhet eksperti. Profesor, ekspert. Tani marrin rrogë Irani po nga shtetet tjera? Po marrim, pse mos të marrim? Nga Rusia? Po Rusia jo, ma ku ka lek Rusia? Nga Serbia? Po sigurisht, Nga Greqia? Serbia po sigurisht. Marrin, Si s'marrim? Po tjetër kë është shtet armik? Marrin shtetësi, marrin rroga, marrin ndihma, marrin i kanë të gjitha ata por politikë. Pse si absolutisht po më? Po ma habit me këtë, si nuk ka në Rusia? Rusia? Ç'të ketë Rusia? Rusia s'ka këtu që marrin rroga Rusia në Shqipëri? Po s'ka pse të marrin, se s'jep Rusia fare për Shqipërinë. Sepse i ka ata që ka patur që ka dhe nuk i intereson. Jep nëpërmjet Serbisë. Është SDB-ja shumë e fortë me ndikim shumë të fortë dhe ai e realizon. Si, do të Pa e kemi thënë herën e kaluar. Shërbimi sekret serb ka ndikim në Shqipëri? Sigurisht. Në Kosovë dhe në Shqipëri. Në Kosovë, edhe në Kosovë? Sigurisht. Sigurisht. Pse ata që vënë kundër Hashim Thaçit tek këtyre që janë shqiptarë të Kosovës, jo ata janë shqiptarë. Ata japin dëshmi në Hag. Të gjitha, ata janë institucionet. Pse ti flasin vetë në Kosovë, ke dëgjuar, nuk duhet përmend emra sa herë thonë që ky ministër, ky kështu është bashkëpunëtor i Serbisë e tjera të tjera. Shërbimi sekret atë është, shërbimi nuk është numëroj sa tanke ka Shqipëria. Shërbimi ngërë struktura për të bërë politikat e tyre. Albin Kurti madje bëri dhe një deklarat për dikë që rri një shqiptar i Kosovës që rri në Shqipëri tani, thotë dhe ndikon, thotë, më habit. Po për para disa kohësh u dhanë bisedat që bënte një personalitet e Kosovës, një grua, me kriminelët serbë, me përfaqësues të ushtrisë serbe, shoviniste. Shikoni gjithë botën ka spion. Gjersa zëvendës kryetari KGB-s ishte spion rus, mos u habit që këtu tjetë Rusia. Derisa vazhdon sot në Amerikë dalin personalitete apo dhe në shërbimin mëscia që janë bashkëpunëtor dhe spiona rus. Në Angli dalin... Po, nuk i ftonin në për televizione ata? Televizioni, ju e dini më mirë se unë, dalin për të realizuar, thash, ato për cilat paguen, për të ndryshuar propagandën dhe opinionin për popullin matan, për ata që e marrin si që është informacionin pa dashur që tua seleksionosh, tua qosh me skedarët e duhur dhe ata do të bëjnë atë, për atë paguhen. Një analizë duhet tani për atë që ndodh në Kosovë. Presidentja Vjosa Osmani shpërndau parlamentin. Kurti e ka çuar në gjykatë kushtetuese, tani gjithë kjo, kujt i shërbeni gjithë kjo? Se përveç Serbisë nuk i shërben njëri tjetër. Pa ajo pra që ka thënë, ajo kush? Ne s'dim të bëjmë shtet. Kush e ka thënë? Pa ajo pra Napoleon Bonaparte shqiptarë s'dim të bëjmë shtet. S'do bëjnë ndonjëherë shtet. Shiko, Kosova, atë që bënte Shqipëria, sa herë që kish Kosova në një problematik, ne bënim këtu rëmuj në Shqipëri, për të heqë vëmendje nga Kosova për të kthyer Shqipëri. Kjo është vlerësim i shërbimit informativ shqiptar, të paktën unë atje pak punova, po edhe gjatë kohës që isha këshill ministrave, merresha me ato, dhe shkatrimi i gjithë strukturës politike, ekonomike, po sidomos imazhit të mungesës shtetformimit në Kosovë është në shërbim të Serbisë. Prandaj Vučić deklaron edhe në strategjinë 30 vjeçare, apo që do dali, që doli, thotë Shqipëria do jetë, Kosova është thelbi i shtetit të Serbisë. Se kësa nuk e bëjmë. Ne nuk e bëjmë. Duke penguar shtetin në këto reforma, në këto gjëra. Ne japim atyre të tjerëve mundësinë që ta kanë më të thjesht për të kthyer ata Shkopin një nga një si Skënderbeu. Akuza më e rëndë, zoti Zekaj, është që këto që ka bërë Vjosa Osmani, këtë shpërndarjen e parlamentit dhe këto lëvizjet me Trumpin e tjerë, i ka të nxitura nga zoti Rama. Është e vërtetë që zoti Rama ka ndryrë në politikën e brendshme në Kosovë? Unë nuk kam asnjë informacion dhe nuk besoj, por që natyrisht Rama është një lojtar i madh, e kam thënë herën e kaluar këtu. Jo, dhe Albin Kurti për qenë korrekt bëri fushat këtu me vetvendosin kundër. Ajo kalon kufirin e logjikës. Po e ka bërë. Pa ajo kalon kufirin e logjikës. Po e ka bërë. Ka bërë, më çfarë bëjnë shqiptarët tash po them. Tani problemi është që unë nuk besoj që Rama ka bërë në një gjë fshehurazi. E mbrojti Kosovën para Trumpit me një fjalim për mua brillant. Aty jetja e heqësh kapelen. Ka ashtu. Nuk ja natyrisht që Rama ka një vizion shumë më të gjatë edhe më të përtejmë për bashkimin e Shqipërisë me Kosovën, nëse vjen ndonjëherë, nëse bota thotë bashkoni juve për mos shkuar më, ti presim ëndrrën Serbisë.
Pa shkoni. Se të kam pyetur dhe emisionin tjetër, kjo mund të ndodh? Po përse jo? Përse mos të ndodh? Në momentin që Amerika, si theti që ka bërë shtetet, i cënohet sa do pak dhe ajo nuk ka mundësi të vi, ta kontrolloj, e bën. Nëse më mirë një Shqipëri e madhe se sa me dy? Se sa një Shqipëri ku gjysmën e ka e do Serbia. E treta, nëse Maqedonia të vazhdoj të bëj zjarprishurin dhe hileqarin, tinzarin, të keqin, shovinistin, ai mund ta bëj. Mund ta bëj. Se janë 42% shqiptarë atje më tanë. Dhe shqiptarët e Maqedonisë? Po normale fare që mund të bëhet. Sepse në këtë pjesë kemi një aleat fort, që është Bullgaria, që është gati për ta shpërbërë Maqedoninë. Bullgaria është gati, e kërkon hapur. Thot, jam me shtoka jonë. Tani. Ka të drejtë? Të drejtë. Ka të drejtë, Drejtë në aspektin geopolitik, në aspektin e historisë saj. Janë toka bullgare. Komuniteti madh bulgar. Po ne pse jo? Ati kryeministri bulgar i pren dorën me cilën firmosin në konferencën e paqes në Paris në 1990. Kosova është shqiptare. Po diskutojmë. Ato janë shqiptare. Shkupi, to është pjesa këtej, janë shqiptare. E din gjithë te nga ato që kanë qenë me vendim që u pren dorën atyre me Londrën. Pse jo? Kryeministri bulgar i pren dorën që firmosi. Zoti Roland, nëse cënohet sa do pak, hegemonia dhe kontrolli i strategjisë dhe politikës së largët, vizionare të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, por edhe Europës. Atëherë, nëse Vučić do ta thellojë bashkëpunimin me Kinën dhe me Rusinë kundër Europës, ata ja bëjnë këtë. Dhe se kanë problem fare, me njëre kanë. Me një mbështetje në BE, me një gjë të vogël dhe kalohet, por natyrisht manget dhe një plagë e madhe për shqiptarët që të kthehen në identitet. Unë shpresoj dhe besoj, unë jo, po fëmijët e mi ta shikojnë Shqipërinë e madhe të bashkuar. Por kjo jo tematika, problematika sherre si Berisha me Ramën, sherre si Vjosa me Albin Kurtin, edhe të gjitha. Edhe Albini. Kur ndodhe pa sherra? Po edhe Albini duhet ishte pak më tolerant dhe më vizionar në këtë pikë. Po kur ndodhe pa sherra, o Xhoda? Duhet kish menduar çik më largët. Do më kish harruar fuqinë që ka Vjosa për ta bërë atë tak një dekret 10 minuta. Vjosa duhet të jetë presidenti për një mandat dytë? Për mua, për ashtu qëndrimin që nuk ja fal, qëndrimin shumë liberal, nuk po përdor në ndaj Ukrainës duhet jetë. Duhet jetë, se ndaj Ukrainës nuk funksionon. Fare, i bëhet. Tani vim çik te Rusia që ti e ke për zemër. Ke bërë një status që më ka pëlqyer shumë. Po jo që ke për zemër Rusinë, në kjo s'më pëlqen fare. Djali i Stalinit, Jakov Gjukashvili, në luftën e dytë botërore ka një histori të jashtëzakonshme. Tani, unë nuk dua të riprodhoj atë që ti ke shkruar, po ka mundësi ta përmbledhësh atë histori sepse ke bërë një gjë të bukur dhe ke bërë një krahasim me situatën e Shqipërisë që mua kam qeshur në fund, nuk kam bërë thjesht like atje, po direkt mora në telefon thash, hajde në emision. Është Stalini. Kur u zhvilluar, do të çfarë momenti jemi në 42-shin, 43-shin. Do të kishte sulmuar Gjermania? Po, kishte filluar sulmi, ishte ndaj Rusisë, po i afrohesh Moskës, Stalingradi ishte. Ata arritën shikonin edhe çatitë e Kremlinit. Po, natyrisht shpeshherë do të ndajnë vizionin edhe të këtyre diktatorëve. Edhe ata në jetën e tyre kanë gjëra pozitive. Dhe çfarë ndodhi? Gjermanët? Stalini është... Jo, Gjermanë kapën peng djalin Stalini. O kap djali. Djali Stalinit ishte në Moskë. Bile ai i rritur fare pa kujdes në Stalinit, sepse Stalini ishte, kur lindi ky, i vdiq në 4-5 muaj dhe e rritën të tjerë, sepse Stalini ishte i fshehur, ishte në ilegalitet, lëvizje dhe kështu. Stalini ishte Gjergjan. Dhe u ndadhe nga gruaja, po thuj se nuk e njifte. Ishte Gjergjan. Po thuj se nuk e njifte djali. Jo se ka brezi i ri nuk e di fare, do të thonë që Stalini, ai i pari Bashkimit Sovjetik ishte Gjergjan. Dhe ai u kthye në Moskë në 1937 erdhi, që takoi baban, edhe që u bën shumë Stalini, po. Duhet ta them. Ishte djali i parë, i madh. Do të them një gjë shumë interesante. Ishte i vetmi rus, djali i udhëheqësit rus që nuk fliste rusisht. Po çfarë fliste?
Gjergjanç. Po mirë, do djale. Mirë, djenda i kuptonte. Tani, Gjermanët e kapën gjallë, e kapën rob. Kapën rob. E kapën Stalini gjallë. nuk e mbështeti shumë dhe ai nuk pati ndonjë lidhje. Po si e kapën rob, ishte duke luftuar Duke luftuar në forcat andaj dhe u arrestua dhe ky. Dhe kapën Gjermanë. Po. Dhe i shkon këshilltari vet. Këshilltari i Stalinit. Po, i shkon Stalinit. Generali Po, famshëm. i thot kemi një problem, ishte në problemet e luftës ku propaganda po çante dynjan. Po. Ishte një moment kur Stalini e kishte kthyer pushtetin jo absolut. Dhe modeli këtyre është modeli pushtetit të Stalinit sot, këtyre sot. Prit, mbaroj mirë këtë me këta, një pastaj I vi. thot ai dhe një nga generalet tre generalet më të mëdhenj luftës së dytë botërore, i thot kemi një rast sot kështu, djali juaj është arrestuar dhe ata kërkojnë Feldmarschallin filan me djalin e këtij. Do të ndrohet. Të ndrohen, të falim lirin. Ata të japin djalin tënd, të lirojnë djalin tënd, ne të lirojmë një general, Diktatori pa shpirt. Sali Berisha. Të vajtja, kjo është fantastike. Sa kam qesh me shpirt. Diktatori pa shpirt. Stalin, s'ka lidhje. Stalini është shumë larg se diktator. Diktatori pa shpirt Stalin ishte dhe idealist kombëtar. Ishte dhe një strateg lufte. Nëse do të kishte pranuar atë gjë. Dhe çfarë bëri? Ta them pastaj do dalim. Nëse do kishte pranuar ndërrimin e kësaj, do të thoshte që ndërrimin e robës. S'kishte më autoritet në ushtri. Ti për djalin tënd tradhtove vendin. Dhe çfarë bëri? Dhe këta këtë fjali, nuk shkëmbet tha, një toger si Jakovi, me një oficer tha, atje do ri tha. Sepse propaganda gjermane dhe ushtria ishte demoralizuar, se ishte pak e lodhur ushtria ruse, dhe ai shpëtoi ushtrinë dhe propagandën, sepse sa do diktatori keq, sa do një me pushtetin që ka pas Stalini, këta e kanë kaluar një çik, po pushtet tjetër. Po prit, mbaroj mirë këtu, ja pastaj vim te këta. Domethënë Stalini tha, një toger si djalin tha, nuk mund ndërrohet tha. Me një marshall Gjerman. Po ushtarët e tjerë, sa atje pasi. Po ushtarët e tjerë. Çfarë do të them nënave, prindërve tyre? Çfarë morali do t'i jap ushtrisë ruse unë nëse bëj këtë gjë? Dhe e vran ata? Ata vran. E vran djalin e Stalinit. Jo, u vra vetaj. Tentoi gjas me tarratisësh, kapi tela me vorën. Pa ata nuk e liruan. Nuk e liruan se ata prisin. Do të vrat djalin. Ata donin për propagandë. Donin ta bënin. Ata s'pyesin për një kështu, po donin për propagandë. Pra në moment caktuar, Stalini atje del strateg, vizionar, idealist, ashtu siç doli, ashtu siç ishte edhe në Jalt. Ku mori ato. Prit tani. Xhoda po të flas kështu si nik këtu. Qa lidhje ka me Shqipërinë ky status, kjo histori e Stalinit? Atëre, e thash dhe në fillim pak shkarasi. Shiko, këta kanë pushtet absolut. Kush këta? Ku ti thu këta? Të Thuaj pra emrat. Berisha, Rama edhe Meta kishte deri dje. Po tani Berisha, Rama kanë pushtet absolut, e shoqëruar dhe me Fatmir Meditë e të tjerët, me këta kontornon e tavolinës. Këta kanë pushtet absolut. Këta i kanë të gjitha në dorë. Këta nuk mund të durojnë spakun kundër. Nuk durojnë asnjëri. Por, pushtet absolut, nëse u prek një fije floku, familjen, këta nuk janë si Stalini. Këta të shkatrojnë, po u prek e familjen. Dhe si ka mundësi që zoti Berisha qasu ka thënë në parlament, gratë kurva, motrat kurva, unë ju shtyp, unë ju vraso, bëj. Ori qa fjallori ka për... Dhe pse jo, se janë bërë dhogë, falë pushtetit, lomotit, ne vjedhim, ne ham, pim dhe këndojmë me Ali Baban e 40 hajduto, ti e lën atë përburim propagandistik për popullin. Atë e lën për popullin. Për të mbytur popullin që ta janë idealista, luftojnë shumë, shikoni kush është e keqja e Shqipërisë, ata e përdorin vetë. Në marrëveshje me leje ndërtimi për dhëndrin. Në marrëveshje, po si fut në burr. Pra, shembulli aty është ky për të thënë. Ore diktatorët dhe pushteti absolut në radhë parë shkatron shtetin, por mbi të gjitha shkatron njeriu. Pastaj vetë atje. Dhe ne na ka shkatruar. Po Enver Hoxha e bën atë që bëri Stalini? Shikoj, Enver Hoxha ka e mori Shqipërinë të shkatruar, doli nga një luftë. Ora e bëndë atë, do zonë djalin apo jo? Po ti kapi djali rob, Enver Hoxha, se bëndë? Jo, asaj zota ndërronte. Nuk e ndërronte. Nuk e ndërronte? Jo, në ato momente nuk e ndërronte. Sepse ishte... Nuk e ndërronte, thua? Të thash ishte në rolin... Edhe Enveri si Stalini? Jo, deri në 27-ën, deri në 50-ën, 55-ën ishte në kohën e idealizmit.
Nuk e kishte Atëherë i vrau kundërshtar. bërë. Atëherë I vrau. Po i vrau pra se kopjoi Stalinin. Vrau mësues do xhoda. Ai vrau se kopjoi Stalinin dhe Titon. Po pra. I ktheu në kryevepër. Po Dhe ai nuk e do zonte, do të ai do bënte si Stalini. Vlla, po këta kanë kaluar Stalinin, Titon, Enverin e të gjithë. Ne kemi rregulluar vetëm Shqipërinë, po e rregullojnë individët e ndershëm, jo ata që marrin tenderat e bujqësisë për të bërë vila. Dhe Si tendrat e bujqësisë? po lekët që vinin për bujqësinë, Për 50 milion euro i merr filan investitor strategjik dhe bën pallate. Ta kanë vrarë gjitha, ma na kanë vrarë shprehën. Është vrarë fryma këtu dhe shpresa. Këtu është vrarë. S'kemi ç'a bëjmë. Ishe shpresë në 97. Këta të gjithë do na bëjnë, s'kemi ç'a të bëjmë. Prandaj ai shembulli i Stalinit është një klith, është një ulërim për të thënë këtyre, o zotri, birë nënash është gjithë populli shqiptar që vuan. Birë nënash është ky shtet që për një dritare bëj ken lakon e fut në burg për të ndërtonë, dhe ai tjetri 8 kate, pallate pafund, pa leje dhe ti si thua asnjë gjë. Ku ti do të ngatrosh spakun. Pse? Se kërkon të prish pushtetin absolut. Ti e anatemon spakun të dy palët. Pse? Se kërkon të prek një kime floke fëmijët e tu, familjen tënde, interesat e tua ekonomike. Këta pasaj aty bën. Prandaj ti vërtet rrof spaku. Shiko, është vetmja dritare ku kërkojmë të gjejmë dritare, edhe si emisioni dritare. Realisht edhe si emisioni, apo televizioni dritare. Është vetmja kur kërkojmë të kemi pak paqe, vëlla, të themi që po bëhet, mund të shpresojmë, të vënë në burg siç kemi vajtur ne. Unë jo, as kam për të vajtë në njëre, as kam qënë. Të venë mërë burë, të trëmben mërë për to që bëjnë, të trëmben mërë 7 kilometra rrugë, 22 milion euro. Ja, kam një foto tani, të lutem gjia foton që kemi foton tjetër. Edhe do doja ta komentoj. Ja, e ke për zemër ti e di. Fol, pse ngecë? Ja, po mendoj një gjë kështu fare interesante. Pse ngecë? Filloj nga ky i fundit. Feritogja. Inshallah nuk na shet prap detin te Greqia. Inshallah. Po pse paraqykon? Paraqykoj se ka qenë negociator atëherë me ato që rrëzoi parlamenti. Tani, unë di një gjë fare të mirë, në Hong Kongun dhe në Amerika e bëri shtetin, Anglia më sakt, vajti e bëri shtetin dhe në atë, duke marrë një grup studentësh më të mirët në Perëndim, i specializoi në ekonomik dhe në juridik dhe shkoi që i bën shtetin, studentët e ardhur. Unë shpresoj që studentët, ata njerëz janë formuar jashtë një pjesë tu, me në krye Albana Koçiun, që e falenderoj se kanë pasur kontakte si qytetar dhe ka reaguar shumë mirë me policinë. Edhe të tjera janë me personalitet dhe mund të tjerë. Përjashtoj Diellën, hiqe nga kjo listë. Diellën përjashton, e përjashtoj komplet totalisht. Të vlerëson nga këta. Do të thej Albana Koçiu. Albanën, natyrisht Blendi Goxhën si një djalë super punëtor dhe me vizion, është edhe Petriti po kështu, janë po thua, Ervinin jo, por ka... Pse nuk kryojnë profilet larta politike, zoti Zakaj? Nuk kryojnë sepse i dalin jashtë loje pushtetit absolutik, absolut që kanë ata të tjerët. Unë po them një shembull me Albanën, që është për të kuptuar. Policia rrugore janë kaçak që fshihen brapa kthesave, makina fshihen për të vënë gjoba. 28 milion euro janë gjobit shqiptarët, në 2025-ën. Gjoba. Do të thënë vitit 2025? Gjoba. 28 milion euro? Kanë paguar shqiptarët. 24 në 2024. Këto janë shifra. Këtë shifrën edhe një. Këto janë gjatë vitit 2025. 28 milion euro? Gjoba që kanë paguar shqiptarët. Mirë ua kanë bërë. Policia rrugore vetëm? Policia rrugore. Vetëm policia rrugore? Qa thua? Nëse klikon në analizat që bën plotësia rrugore, e thot që vitit e ndodhë më shumë, edhe që janë sukses me që u rritën gjoba nda shqiptarëve. Tani që ne nuk e si mirë në rrugë? Dhe një rast. Sa shumë mirë bënë, që edukon, se ne jo mirë. Nuk e si mirë në rrugë. Unë pata një rast në Fier, më godit makina nga mrapa me 120 në orë me timon kratë djathë. Dhe policia unika që vagrojnë në spital, kur erdha, e gjej policat, shoqëronin atë djalin në mes, që eshte o të regon të Barsoleta dhe unë u habita. Dhe më thonë, mua, ke bërë gabim ti, më thonë, mua, se ke ndëruar korsin, pa hapur sinjalin. Po që ne, thash,
Kur ka dalë kënë kontakt, vizimi makinën time, unë kisha ndruar korsin. Gjithsesi më gjorbitën, u ankova të drejtoria e policisë, të gjithë nuk më dëgjonin. Natyrisht unë hapa gjyq. Kur ndodhi kjo gjë? 10 në gusht. Duhet vinte zonja Albana Koqiu. Çfarë bëri? Unë vazhdoja që u dërgoja letrat. Kam fituar dhe gjyqin. 30.000 lekë, po pagova 150.000 lekë që veja në lushnjë bëja gjyqin. Harxova. Edhe i them, ka ndodhur ky fakt. Policia dhe komisioni filan është skandal. Do me komisioni mori vendim për mua dhe nuk më ftoi të më dëgjonte. Komisioni policisë. Dhe çfarë bëri zonja Koqiu? Po, ngriti një grup, më thirri dhe mua, çova dhe vendimin e gjykatës, kërkoi që unë të bëja edhe për shpërdorim detyre, po unë nuk pranova. Ja, i thash, shpërdorim detyre ju e bët punën tuaj. Edhe një rast tjetër, këtu ka çuditëra si thua se unë në Austri gjop 30.000 lekë parkimi gabuar në atë. Ti si çfarë këtu? Në Austri më burr. Më vjen e Albania ja dërgoj. Ore ngriti grup prap. Gjobën e pagoj polici. Po bravo Albana. Po. E treta, unë di reformat që ka bërë kjo, sepse edhe ke ato që ka punuar, kam shumë shpresë, edhe ke të tjerët. Këtu është problemi, nuk është problemi. Shiko, ne flasim kot se në fund fare është ky ai burri atje lart, është babai ky. Babai thua, ha? Babai, më burr, çfarë thot ai? Babai, të gjitha këto janë gati të bëjnë Belinda. I ke? Të gjitha. Nëse ai thot, shko, të gjithë nuk do dalë në një nga këta të japë në njëherë dorëheqjen, pse se më dha këtë urdhër. Sepse ai prandaj i mbron. Pra pyetja ime është, ka në një që i thotë Ramës jo? Ja, ka një rast të tillë, sepse ne po themi pse s'paku urrëhet. Kjo që po bën Rama nuk është një gjë e madhe. Atë ka bërë Berisha me atë se ta kujtoj emrin ai që ishte në Shik, që u bë drejtori i tatimeve, çai ishte, që e hoqën të gjithë, ishte që ka rrëmbyer. Jo, ai djali, ma ishte një tjetër që bëri, do ta kujtoj emrin, e hoqën që ka vrarë, që dyshohet dhe akuzohet për vrasjen, organizimin e grupit të vrasjes ti Maqedonsit. Edhe që bëri, ai 2 vjet arrest shtëpie. Si ka zot. Arben Sevgjini, por nuk ka lidhje. Arben Sevgjini është tjetër. Ai e mbrojti në mënyrë më të keqe të pashëmbull, si ky Belindën. Por si mund të jetë që spakun ti për arrestimin kur po s'kishte dorë Arben Sevgjini në atë ngjarje. Ka ishte po është pozicioni i punës, si drejtor, po nuk thash se kishte më. Po jo se kishte dorë. Po nuk thash se kishte. Mirë, okay. Po unë po them si ka qenë korrekt me Sevgjinin, unë s'kam gjë fare me atë, po të çoj vizionin, koncept të njëjtën gjë Berisha ka shitur ndonjëherë nga të vetët. Asnjë më. I ka mbrojtur ai e ksente çfarë donte. Edhe ky të njëjtën gjë si Stalini janë dhe këta. O të vrasin si Arben Malaj, dhe po të vunë kundra, si po i dole kundra, si Bushatin, këta të majtë, pasaj me djatët, Berisha ka një gjë shumë të mirë që Zoti i dhënë shëndet. I re, të vetët, këta Peshkëpine, këta Genspolon, këto të gjitha partitë e vërë, që ishën ata të Neritanit, to të gjitha, i re, i Dajakos, i merë prapë në pushtet, i re vetë Berisha me dorën e vetë. Pa i rem, që nevoj ka i heq nga pushteti, që ka bërë? Gjitha ta i ka marrë dhe i ka rikthyer prapë, mbasi ka ngrënë çorbën për të bërë ato që donte ky, për t'i shërbyer sa më mirë. Ky këtë nuk e ka. Ky i përdor edhe i flak, sepse ka një, shiko, ja, Adea, janë, edhe toni vënde, ta janë të gjithë të rinj pjesa tjetër dhe unë shpresoj dhe besoj, por vështirë, tani, PS-ja duam, nuk duam ne, nuk është më perceptim. PS-ja është bërë që keq me këtë problemin e korrupsionit total. Aty, unë s'kam asnjë gjë me Ervin Demon, i cili arriti sukses në Berat, por në aspektin akademik pastaj kemi probleme dhe aty. Kemi probleme. Se, i ke qenë rektori i Tiranës. Po pra, Taulant Muka i ka nxjerrë dosjen e gradës e plagjaturës dhe këto pa. Taulant Muka, që janë, dhe këta nuk hapin dosjet e talëm ata. Tani, po të shikoj, ti japi shpresën se është breziri, janë këta që do ta bëjnë ndryshe, kjo qeveri, dhe mirë bëri, dhe shumë mirë ka bërë. Këtë që nuk e bëm Berisha, që mban bashkëpunëtor, po ata që janë të 92-shit, Tritan Sheu tani mo, vazhdon, nuk ish flak, në ardhnokën, këta që i merë, dulen, kur i doj merë, kur doj nxjerë, kur doj fut prapë, kur doj bërë, Blas Bollanon.
Bolanon, mbrojtje ideale, në qoftë se do ta shikosh se çfarë bëjnë këta për interesat e tyre është antikombëtari Bolano, të bësh ta kthesh në vit. Tani, Irani? nga kjo lufta në lidhjen e mesme, a rrezikohet botrori në Amerikë? Shko, nuk besoj të rrezikohet sepse do zgjidhet një gjë. Shpresoj që FIFA është një institucion me shumë personalitet, me shumë struktura të ndërtuara, një atje të komisionit të këtyre presidentëve është dhe Duka në kryesi. Dhe them që ajo duke qenë problemet që shteti Irani, për shkak që ka probleme me Amerikën, ai mund ta transferojë të bëjë gjitha ndeshjet në Meksik ose në Kanada. Si, domethënë në grup se unë kam qeshur shumë kur pash një meme, një grup improvizuar në botrorin 2026 dhe ishin SBA, Iran, Izrael, Rusi. Se kam qeshur. Rusia s'është fare. Po s'është fare, po jo. Ata tregojnë si metafora, simbolike me simbolike që si do bëhet botrori kur këta janë në luftë. Po, këta janë në luftë, por ata në shorte edhe në A mund t'i bjerë Iranit ndeshjen me SBA-n? Po mundet, por ka një gjë. Nuk besoj, po ka një problem, atë thash, Irani mund të shkojë të bëjë të gjitha ndeshjet në Meksik. S'futet fare në territorin amerikan. E organizohen FIFA. Po t'i bjerë ndeshja me Amerikën? Në Meksik. Po nuk besoj. Është vend organizator. Nuk besoj sepse shko, ne të po të sill nga përvoja e ekipeve kosovare dhe shqiptare, që nuk lejohet të ndeshen me ekipe serbe dhe kështu shmangen parafërsisht. Shmangen. Jo, mund të ndodhte ti dhe ti ke drejtë sepse ecin do të eliminohen. Na ndodhi ne i ndodhi Ignatias me ekipin e asaj të Maqedonisë, të Bosnjës, sa pjesës ku është ky serbe. Ku është ky serbi Mladi, çaj ky Do në Ignate me këtë lutim me këtë ekip? Ne lujtëm me Borac. Që është i Bosnjë-Hercegovinë, po zona serbe? Zona e këtij pra Dodikut. Aty është qendra e kombëtarizimit Greqisë, e Serbisë. Dhe ç'i bën ata? Në 4 të mëngjesit, ku i kishin gjetur gjithë matrapikët e botës, në çdo dhomë tanë, nuk flihet dot në hotel, 4 mëngjesit. Na mbyllën, arrestuan hotelin, s'na lanë dilim në rrugë. Asnjë lojtar, vetëm unë kam dalë. Se nga që flas rusisht edhe përdorja vesh çiksi pak kështu, dola andej. Vetëm unë kam dalë që u largova nga hoteli 100 metra, me kujdes absolut, roje ke portat gjitha. Këtë sezon, vjet domethënë kjo. Po, dhe erdhën kur mbaroi ndeshja këtu, kënduan një këngë serbe shumë të poshtër anti-shqiptare. Mbaroi ndeshja në Elbasan. U futën brenda, pastaj dolën vetëm ke porta, unë tekstin e kuptoj gjysma nga serbishte, po ishte anti-shqiptare kënga. Dhe kënduan tifozët, a? Jo, ata, lojtarët vetë. Futbollistët vetë? Kënga anti-shqiptare? Vetëm konferencë për shtyp ne me Tetovën, dhe nuk prunë shqiptar të përktheni shqip, që është detyrimisht, dhe ata kishin lojtar shqiptar në ekip. Kosovar, në ekip që fliste shqip, dhe nuk e prunë, dhe unë e lash intervistën në mes. Kur edhe Shqipëria... Si doli ndeshja një? Atje neve në nxori arbitri 9 kartone të verdh dhe një të kuqe. Aty të kuqe. Umbët? Po, dhe jo. E shtoj minutës, 17 minuta ndeshjen, dhe në minutën 106 na bën një gol, ata kur s'kishim qa bën një më. Mbaroi ndeshja? Mbaroi. Atje erdhën këtu, i rrafëm, ne barazuan, po na mundën me penalti. Dhe jo, që të vite te fenomeni që të dalë aty ku thatë juve. Dhe racizmi ishte i tmerrshëm dhe në stadium. Njësoj si në Beograd, ku unë kam qenë në Teton. Tani, që ndodh? UEFA dhe FIFA është e kujdesshme për këto gjëra. Do t'i shmang, nuk do t'a vënë rrezik. Por, unë besoj dhe lu Zotin që lufta duke ndërhyrë diplomacia dhe Europa, Rusia dhe Kina, të ul pak tempin që mos kalohet në atë botrore, nëse plas luftë botrore do jetë të mërshme. Të mërshme nëse, dhe inshallah, Irani nuk ka arsenal të sulmoj New Yorkun, të sulmoj ato gjëra. Bërthamor? Bërthamor. Ata e kanë pasuruar uraniumin shumë. E kanë të pasuruar shumë, po fakti që Amerika s'ka frikë fare, i ka burimet e sigurta që nuk ka, i ka të sigurta që s'ka në gjë, janë tigër për letre, që e bën këtë gjë, se s'ka mundësi tjetër, guxo atë Korenin e Veriut. Guxo.
Ta të frikshëm thotë. Po kanë bombën ata, i kanë bombat përfund ata i bëjnë. Me paqe u vënë atyre, me të mirësi. Thonë atë çfarë duan të bëjnë. Me paqe. Guxo shtetet që kanë. Pra, kam përshtypjen se Irani është përdor dhe një herë, ndoshta mund të lu zotin të jemi gabuar një tigër për letra. Tani, zoti Zekaj, Shqipëria do arrin botëror ose u kam erdhi ndeshja edhe për sa ditë? Sot është data 11, data 28, mos gaboj. Nga SBA, po. Data 26 kemi ndeshjen. 26 kemi ndeshjen. Thash dhe njerë, më duket Europa do t'jetë e kujdesshme në vendimarrjet që bën, duke qenë se është një ndeshje pa vajtëardhje. Do dhe ne kemi në Poloni ndeshjet në 26. Minimalisht duhet kishin ofruar 30% biletave shqiptarëve. Se si është kjo punë bileta, se që nga shumë... Sepse kjo na kanë lënë vetëm 3.000 bileta shqiptarë. Sa? 3.000. Në një stadium me sa? Me 66.000 më duhet. Dhe ky është një skandal i vërtet. Dhe në Poloni ka ndodhur një gjë e çuditshme, unë kam djelë në motrës atje, që nuk kanë shit asnjë bilet, se biletat janë ndarë grupet, fansat, që Polonia ka tifozat më të zjarrt, më agresiv. Qa thua? Po edhe këtu edhe nga këtu shumë keq. Jo, shumë keq kanë funksionuar këtu. Unë kam parë një ndeshje, vajta për të parë Altin Daljan, atëherë kur luante, edhe ishte Kup UEFA, një ekip rus, një ekip polak me Hanover. Dhe ata ças kanë bërë këta, e dogjën stadiumin, dhe ata në pushim pjesës dytë gjermanës me kulturë, tifozat, vetëm bërë një flamur me Stalinin të madh, edhe valvisnin atë, këtë doni ju, Stalinin u thoshin këtyre. Ja, kua ka bërë... Tani vim të ndeshja me Poloni. Ja, tyre, agresiviteti e tyre në stadium, apo suporti për skuadrën... Po mirë, to 3.000 bileta për shqiptarët, kush i ka marrë të janë prerë gjitha? Janë darë me kompaninë që merret me biletat. I kanë marrë? S'ka mundësi, më kanë qenë 200... Ti do jesh në stadium? Unë jam, se unë shkoj si gazetar. Ti shkoj si gazetar nga UEFA. Tani premtojnë që do bëjmë një lidhje bashkë që janë nga stadiumi? E bëjmë, patjetër. Tani, si unë do shkoj ndeshjen? datën 24, kthehem 28, kështu që do jem kohë. Pas kemi 24, ëh? Mund të bëjmë dhe një lojtar para ndeshjes atje. Kjo do ishte fantastike, një këtu direkt në Ramadanin, Seferin, çat janë. Fantastike, do të falenderoj shumë. Këtu jo. Andej live. Atje, po me lidhje me video call, me celular, me video call. Dhe unë shpresoj, kjo skuadër është skuadra nga më të mira që kemi patur. Ka një grup të shkëlqyer. Pritet çik se janë çik entuziast kështu, të pruar. Tash që u kaluam. Broja është forme. Le të jetë broja më. Daku i vrarë. Ne kemi fituar pa brojën. Ne kemi fituar edhe pa brojën, kemi fituar. Skuadra është, po të themi, skuadra fiton me mbrojtje të mirë. Kemi mbrojtjen e mirë, jo si e kaluar. Është në formë. Gjimshiti, po kthehet Ismaili, Ajeti është në një formë shumë të mirë. Ajeti luan Turqi? Po. Mitaj është shumë mirë. Po Mitaj se futi ai në ndeshjen më të rëndësishme. Po le mos ta futaj, do ta fus tani më. Mitaj ne. Po ky në Arabi ka probleme trajneri. Ka probleme. Si mund të luajë ai futbollist në Arabi? Ai duhet luajë në Mitaj do luajë në Europë, po vetëm vend marrin çik lek më shumë atje. Marrin lek shumë më tepër. Tani, pyetja më e madhe është Ernest Muçi, se Ervin Baku, kolegu yt i imi, në atë vend tha, nëse Silvinjo nuk thërret në kombëtar Ervin Baku, unë vetëm FSHF do futem grevurie. Çfarë pse ngese? Jo më, po e kam thënë dhe unë në një studio që edhe unë do vete me Ervin Bakun atje, po e kam thënë kështu formalisht. Shumë do vete bashkë me Ervin Bakun? Ti do t'i bashkangjites Ervin Bakut? E thash. Po këtu, po thua edhe këtu tani. E the atje ti sa thove këtu. Se këtu e tha Ervin Baku. Nuk e bëj. Nuk do bësh? Ja, e mbështes deklaratën e tij. E mbështet, në fillim, po pastaj pse nuk e bëj? Pse nuk e bëj? Shiko, ke parë në një listë Brazili po digjet për Neymarin sot, për Neymarin, se jo mos e madhe, jo ta marrin, mos ta marrin. Italia të njëjtin problem, më gjej një vend në botë që kur bëhet lista e kombëtarës mos të ketë pakënaqësi. Ta them tani si në kohën tonë, po ngeli jashtë formacioni Gutenberg në Gjermani, se do lunte Overati që ishte i Bayern. Një sekond, nuk është një logjik, mendoj unë, e them modeste, se ti je specialist në këtë fushë. Një nga futbollistët më në formë që ka sot Shqipëria është Ernest Muçi. Është kështu? Po, minimalja. Një argument më i vogël. Ka super lojtarë që janë super lojtarë të shkëlqyer me ekipin,
por me kontare... Mi Gjermania dhe Italia dhe Argentina dhe tani. Skemat i bën trajneri. Skemat i përgatit trajneri. Jo, mos të themi që ka i problema i me Silvinjën. Trajneri e njel... Jo, unë takova dje zëvëndësin e... Silvinjës? Silvinjës dhe Të Zapaletën? Jo, ky tjetri Dario. Edhe a i tha që do vitha. Është në grumbullim. Është. Do të ti po i bilajmë sot. Enes Muçi grumbullohet me kombëtarën, e ka thënë. Jo, vetëm që grumbullohet, po i vlerësuar pozitivisht. Edhe i bëra këtë pyetje që bëre ti mua. Si? Shikoj thash, mua nuk më duket normale, thash. Ti po flet me njëri, thash që ka 60 vjet stadiumi, thash, dhe që ka takuar nga lojtarët e mëdhenj, po edhe president. Shumë i ka thënë se ti e ke. Si ka mundësi, thash, ka gjë personale apo zgjidhje taktike, teknike të trajnerit. A i tha, unë të garantoj një gjë, nuk ka asë një gjë personale. Nuk ka gjë personale. As bet fjarë, tha. Ernest Muçi do vi. Nëse skema do na përgjigjet, nëse skema e lojtarëve, vendosja në fushë e lojtarëve, është drejtor shumë i madh kjo që po flas. Tha, do t'jetë në funksion dhe të cilësive dhe të atyre që ka Ernest Muçi, po, është e vërtet, tha, që është në super form. Por, ka një problem, tha, tjetër, që i di profesori, tha, kush e bën lojë mbrojtëse mirë nga mes fusha? Se i zbën lojë mbrojtëse. A i zbën lojë mbrojtëse. Ne kthyem Seferin, më tha. Pse e kthyem në kombëtare? Se është shumë e mirë në lojë mbrojtëse. Na luan mbrojtësi majtë i djathtë ku të duash, tha, vjen, të riqet mbrapa. Ne morëm spahiun tuaj, tha, te Ignatius. Psoj, s'na kthye një në mbrojtje, 2 golat i psuam nga ai. S'na kthye, tha. Pra lojtarin e di, emisionin e di ti. Pyetjet i di ti më le deri kur të flas, sa herë më ke ndërprerë sot. Ai, nëse ka njeri që do suksesin, është është trajneri. Trajneri do suksesin. Trajneri, sepse nëse ai Silvinjo bën një çudi, bëhet një çudi me Polonin, i pari që fiton është ai. Do i rritet kartoni dhe shkon në Europë. Shkon ke Chelsea, Tottenhami, sa ndej ka luajtur. A marrin direkt, Po ai është direkt më dha. Ore, unë kam tetovën të skuadra, kur bën formacion gjithë e paragjykoj njerëzit. Unë e di në fushë, unë jam atje. S'luaj, tha, se më dhëm këtu. Pse se fut? Pse ndërrove? Ndërrove, di tetova. Nëse ka njëri që është interesuar për fitoren, është presidenti që leket, po është trajneri, ai do rezultatin. Se ka CV. Edhe ky emisioni këtu kur tiki, do i mendoj 2000 herë gjërat, ç'a bëra mirë, ç'a bëra keq, si e keq. Dhe ti do thua Xhoda, do ta shikosh, do mendoj, shikoj Xhoda këtu, kështu. Pra trajneri, ti kush e ka emisionin, ti apo unë? Unë erdha fola ai, po ti? Tani më thuaj diçka për Ernest Muçin dhe të falenderoj që dhe lajmin, për Brojën, ç'a po ndodh me Brojën? Broja është e dëmtuar. Shiko. Po pse u dëmtuam, ngeli duke dëmtuar. Na njëherë është si do menaxhosh dhe vetë. Ti lexova shkrimin tim? E lexova, po, e di. Shpëtoni futbollistin Armando Broja? Armando Broja? Shpëtoni ushtarin Raja. Shpëtoni ushtarin Raja. Tani ka një problem. Broja mori një kontratë shumë të madhe. 30 milion të parë. Për ta vetë menaxhuar është vështirë pastaj suksesin. Edhe mendoj se u bë lojtar i madh. Mendoj që edhe me kombëtarën shqiptare ka patur një vetbesim të tepruar dhe një mendjetësi të tepruar, sa që ndeshjen e futit arrinte të bënte gabime totale në pasim. Në kthime mbrapa, s'bëri një fundore, s'u fut një herë, ishte lojtari nga më të dobët, në kombëtare flas ndeshje me Letoninë e këto të fundit fare. Vetë menaxhimi i suksesit është problem i madh kudo. Balotelli, ai Adriano, lojtarë të tjerë, Eder Hazard, që i guandej vajtit e miliona, ata, Robben, kur vajti ke brari miliona, është problemi madh. Broja fatkeqësisht mori një super kontratë, një nga më të mëdhatë futbollistëve shqiptar, në një moshë të re fare, dhe nuk diti ta menaxhonte pasaj, që do thosh, atë që bën Cristiano Ronaldo. Ndoshta edhe mund të jetë subjekt i gjithë skemave gjenetike për të treguar se çfarë mund të bëjë organizmi i njeriut nëse ka kontroll të menaxhueshëm në të gjitha aspektet e tjera. Mund të jetë, edhe mundet me këto që ndodhin. E kemi humbur Armando Broja me kombëtarën? Ja. Armando duhet të po humbet dhe klubin atje. Ka humb klubin. Në çdo klub që ka shkuar ka kap stolin, edhe kur leqet se kanë lënë dëmtime, sepse kjo është. Po mi pse dëmtohet kaq shpesh? Kjo është sepse nuk e di, e din mjekët, po dëmtimet. Por pse nuk dëmtohet Luka Modrić 41 vjeçë?
Po sepse përgatitësit atletik kanë shumë rëndësi të jashtëzakonshme dhe stafi mjekësor në dhënien e ngarkesave dhe pastaj profesional training, trajnim i profesional, i përkushtuar, individualizuar edhe i ka bërë. Gjykoj që ashtu si më kanë munguar mua mentorët në fillimet e karrierës time në shkollën e lartë të mesme të gjuhë e huaja që ma dhanë anglisht, prindrit punëtor ma kthyen në rusisht, pastaj shkollën e të tjera. Pra mungesa e mentoreve të rëndësishëm, familja ose ata që i rrinë afër, brojnë e kanë dëmtuar dhe në këtë aspektin profesional. Mos e ka dëmtuar fakti që menaxheri ti ka qenë i Ati? Unë di një gjë tjetër që zakonisht gjithë sportistët që kanë pat menaxher të Atin, baban pothuaj se kanë dështuar, po s'kanë qenë të suksesshëm. Nuk ka qenë të Nuk po them se kanë dështuar. Tani Broja është i vrarë, nuk është për çdo ndeshje. Për çdo ndeshje s'bëhet fjalë. Gjithsesi, Broja është një futbollist i nivelit evropian, është i domosdoshëm për kombëtarën shqiptare, por duhet të luajë, të marrë formacionin dhe mos ketë dëmtime. Dhe të zbatoj detyrat që jep trajneri. Nëse trajneri është i pakënaqur në zbatimin e detyrave në fushë, ke parë çfarë bën Uzuni? Kur futet në lojë. Mbrojtje sulm me sfush. Gladiator. Vetëm portier. Po, kurse Broja në krahun e djathtë me Letoninë dhe merr topin, shkonte fundore, po i kthente mbrapa. Sigur ishim 10 lojtarë, jo 11. Po, pra, ky është. Tani, Xhevdet Zekaj 11-ën tënde për ndeshjen me Polonisë. Se erdhi edhe ja, ata që janë, nuk kam. Jo, ma bëj sot tani informacion. Duhet ta shoh pak me kujdes se të shoh kush do vinë ngërmë pat. Jo, besoj. Informacion, po, në Strakosha është i padiskutuar. Gjurshiti është i padiskutuar. Mitaj po, nga krau djathtë do jetë Hysaj ose Balliu, po besoj që Hysaj do jetë. Në qendër do ketë një balotazh mes Ismailit dhe Ajetit. Ismailit dhe ti për kë jenë? Unë jam shpirtërisht, subjektivisht jam Ismailin, por Ajeti ka bërë performanca të shkëlqyera me kombëtaren dhe në klub ku po. Se e pëlqen Silvinjo më shumë Ajetin se sa? Shko, Ajeti ishte gati të nënshkruante me Kosovën kur iku me Gnatian kur iku andej. Çfarë thua? Kur ishte pa klub. Po shkoi dhe Zoti ja bëri mbar. Edhe mirë që se erdhi. Po ti që me Gnatian se merrte kë? Do ta mirte, se do bënte performancë të shkëlqyera. Tani mes fush? Mes fush nuk e di, janë pa diskutuar ata që janë. Aslani është. Unë të them që ky Hoxha është, prap do jetë... Arber Hoxha do t'jetë... Ramadani do jetë në balodazh aty. Me Sheu? Me Sheu, se Sheu ka treguar stabilitet, klasë, sikur ka 20 vjetë që luan me kombëtaren. Po? Sheu. Edhe Ramadani ka qenë mirë me... Shumë mirë. Të gjitha ndeshjet me Leçen, një ndeshje s'ka luajt vetë. Dhe më i quotuari... Pastaj do t'jenë ta, Qazimi, Laçi... Tani sulm? Sulm besoj që do t'jetë Manaj me... Harova ma, si ma. Jo Uzunin. Jo Uzunin. Asë është dhe kjo... Muçi? E kuptoj që Muçi... Pjesën e dytë. Pjesën e dytë Muçi. Muçi, nëse ne shënojmë... Titular me këtë do jetë Manaj me? Manaj do t'ketë pasaj, në sulm do ketë... Kushe daku jo, do Uzunin nga latjet. Uzunin, ja? O gullu se së shky. Por mund të luj kjo edhe me në një, se është dhe Arber Hoxha edhe këta tjetër. Mund të luj dhe me Seferin që për të të reqër mbrapa, mund të bëj dhe ndryshime në një. Do jetë një, shiko, nuk e di, se ky Silvinjo është i çuditshëm, është fare i çuditshëm, ashtu siç ka qenë dhe një ndeshje. Pozitivisht i çuditshëm? Pa, mbaj mend një ndeshje Real Barcelona 2-0 për Haljen e kështu, edhe u fut dhe Silvinjo, pjesën e dytë, shkuan 3-2 për atë dhe atë ndeshje Silvinjo ka qenë një yll i vërtet me krahas Mesit e atyre, që Barcelona Realin. Edhe shoh atë ndeshje shpeshherë për të munduar të krijuar një gjë për këtë Silvinjo, prit çfarë bën ky, dhe aty e kupton që me të vërtetë e bën këtë punë dhe e bën mirë. Aq më shumë që do të shikojmë si do të jetë, sepse në fakt Polonia është e frikshme tani, se janë në formë, Zielinski është në formë, Lewandowski është në formë, janë në formë gjithë futbollistët që luajnë Napoli, te Interi, te këto, janë në formë lojtarët. Po si do fitojnë kur janë në formë ata? Po, do të jenë në formë, ne kemi mbrojtje super, nuk na trëm, sepse problemi është që rikthimi prapë i Lewandowskit mund të krijojë probleme ajo që ka grupi. Po, do jetë Lewandowski? Thonë që do jetë. Po te grupi ka probleme Lewandowski, se prandaj iko se ka dhe nëse ai s'do t'jep topin.
Stjep topi, no? Sa jep, ai. Tani, iku Polonia, Xherxhe Zeka thonë eliminojmë. Po pastaj me Ukrainë, Suedi? Nuk thash që eliminojmë. Është për mos thënë 45 me 55 për Polonin, po 50 me 50. 50 me 50. Shumë. Po, e dyta? Edhe para është duke besuar te vizionit Dukës dhe kujdeset Ukrainë, që tregon për Suedi? kontaren. E takova përpara asamblesë dhe e pyeta. Gjoda tha, mos më pyet as për asamblenë asgjë se jam çdo ditë jetoj me kombëtare me Poloninë. Kam sfidën e jetës time. E sa shumë dhe unë brajnë shkrim. Kjo është sfida e jetës Kam sfidën e jetës time, tha, atë ndeshje, tha. Dhe më sa i thash një gjë të bukur, unë brajnë shkrim pasaj i thash. Zgjedhjet në federat janë sfidë me egoizmin e Armando Dukës ndaj Armando Dukës. Tani, ore, po mirë më eliminuam Polonin është e jashtëzakonshme. Po sikur të eliminohemi nga dyshja Ukrainë, Suedi? Neve do të lusja që po të kalojmë që kur të kalojmë ose do të kalojmë Polonin. Nëse kalojmë Polonin, e kemi më të lehtë? Suedin. Më mirë Suedin se sa Ukraina? Se janë të rrezikshme, ëh? Ukraina është më në formë dhe na rre me natyrën e futbollit ballkanik lindor që kemi si formë. Ta janë atletik? Atletik, po edhe ekipi mirë dhe ka ego, ka dhe një portier shumë mirë, skuadër të mirë, është skuadër më e mirë. Është në krizë, pavarësisht se erdhi deri aty Suedia, rau 2 herë Kosova më. E mundi 2 herë Kosova, nuk ka ndonjë. Pra, është skuadër e madhe, do jetë gjithë jetën skuadër e madhe, por skuadrat e madhe kanë cikle. Ekziston mundësia që edhe Shqipëria dhe Kosova të jemi? Pse jo? Të ndërrosh është mirë, por ka mos vështirë Kosova? Jo, Kosova ka çik më klasë në disa pika se ne. Ka Muriqi në super form. Ne s'kemi një Muriq. Rri Zhegova në stol. Zhegova rri në stol. Atje ka një super, është ai Fisnik Aslani, ka ti thua që mes kombëtarëve të Shqipërisë dhe Kosovës kush është më e mira? Për momentin. Jo, nuk e vë ndyshim që është Jona. Është Jona? Nuk e ndryshojnë, po problemi është Jona, sepse në bazë të rezultateve që ka patur, në bazë të renditjes, në bazë lojtarëve, ne kemi gjithë lojtarët në ekipe shumë të mira, por e dua Kosovën, shërbej shumë Kosova, po edhe Kosova ka një kundërshtar të barabartë, ka çik më të lehtë se sa Polonia. Dhe varet si do me ka Kosova? Me Sloveninë më duket ato. Por Kosova unë besoj te një gjë tjetër, besoj që Ademi dhe trajneri kanë bërë një punë të shkëlqyer, kanë bërë një grup të shkëlqyer dhe të dyja skuadrat harrojmë një gjë, kanë personalitet europian, se lojtarët luajnë jashtë të gjithë. Kush është më i rëndësishmi te ne? Gjimshiti? Njëri si lojtari më i mirë. Sa hihet Kashiriti tha? Edhe kapiten Berat Gjimshiti. Edhe Mita një yll, edhe ky. Edhe Aslan. Edhe Aslan, jo, edhe këta, edhe Kurti, edhe ky Leshi, edhe të gjithë. Po jo, do të thosh edhe një fakt tjetër. Tu te ne ka një personalitet shumë të madh grupi. Ky është grup që kanë luajtur vite bashkë, edhe shikoj se njerëzit nuk e paragjykojnë dhe hysajnë. Dakord, ka ndonjë defekt që bëjnë gola, po ndeshjet e fundit ka luajtur shumë. Pesi u bën golat mbrëm me Atalanta, rrshkit portieri gol. Rrshkit ata kjo tjetra me Atletikën e Madridit. Rrëzoi mbrojtësi Barcelona. Edhe tjera ka. Jo, ai rasti i Interit që u përplas topi me një këtu, ai ishte kategoria 3. Jo, mbrëm Real Madrid, po të kesh parë mbrëm Atletikën e Madridit, habitesh me golat që kanë pësuar mbrojtja që luajti Barcelona, edhe unë atë pash, po e kthejat e golat sa dëgjoja. Tani ka një problem tjetër këtu te kjo, te personaliteti skuadrës tonë dhe skuadrës Kosovës. Janë me ego, kanë egoizëm. Dhe duan të futen në histori. Pastaj mos haro fare. Edhe pse thash ashtu, unë do të lusja Zotin dhe do ta ngrija në krah atë Silvinjon nga Rogozhina në Tiranë nëse fut Muçi informacion. Si ishte kjo, në qoftë se fut Muçi në informacion, do merre nga Rogozhina në Tiranë në krah Silvinjon. E kam bërë një gjë të tillë. Mikun tim, shokun tim, vllajin tim, Vasil Rusi e kam ngritur 50 metra kur erdhi nga Beogradi, në krah. Në 89? Dolëm kjo sheshi flamurit, po gjithë Vlora isha atje dhe gjithë lojtarët janë marrë në krah, janë çuar deri në shtëpinë, ujë të ftohtë në krah nga tifozët. Unë pata fatin të ngrija pak Vasil Rusin. Se s'ma lanë, se ai kishte lagje, në gjithë lagje aty që e prisin kështu, por që ta bëj, Muçi e meriton, të jetë në formacion. Por, thash,
Zgjedhjet i bën trajneri, ashtu si në emision pyetjet i zgjedh ti, mase unë doja të flisja për pedagogjin, ti s'më le. E bëm. Pedagogjin do flas mirë tjetër. Premtoj. Jo, ta thash të gjë, ta thash një gjë shumë të rëndësishme. Ti je sigurt që gjithë shqiptarët Silvinjo nuk ka asgjë me Muçin. Zabaleta, Silvinjo, Dori, edhe gjithë Bulku, Salihi, edhe trajneri portierëve e duan, gjithë grupi e duan Muçin. I kemi nevojnë. Për formën që ka, duhet të jetë formacion. Se si pasaj me grupin, kjo është përgjegjësia e Silvi. Por besoj që edhe Duka, edhe këto, të thashe kanë sfidë të madhe. Unë të falenderoj shumë. Nga ndërëzimi artificial të Amerikanë Vietnam, me asnjë nuk bëj intervista këtu, po kemi folur, thash një, për Ballukun, për nesër parlamenti dhe votimi, për luftën në lidhjen e mesme, për sulmin kibernetik të Shqipërisë, për Stalinin, për Bashkimin Sovjetik, Rusin edhe Ukrainën. Edhe atë diktatorin që ndrova. Po, dhe për botrorin dhe për ndeshje me Polonin, vetëm Xhevdet Zeka mund t'i thotë gjitha këto tema. Desha të bëj dhe një ndërhyrje të letë këto që thua ti. Natyrisht kam pat fatin dhe duja të bëja sot një homazh, kishte ditëlindjen, jo homazh pozitiv, një urim. Një miku im, njeriu që ka ndikuar përveç Kreshnikut, Gimfagut e këtyre, unë kam pat një mësues në shkollë mesme, Gjergj Zaharin. Po, nuk jeton. Ja, më Gjergji, buri nuk ka mujës. Homazh pozitiv, urim. A i ka pat ditëlindjen. Shiko, edhe në urim i thash, ti je Makarenko shqiptar. A i ka ngel ka 3 ditë që jeton me këtë urim. E di, Gjergji mua më ka marrë, se doja ta lija unë shkollën e mesme, më ka kap në vit 2 të gjua ruse. Erdi, më bëri kyqia. Më qoj ke 9.3 në rusisht. Por që ndrimi me Gimin, me Kreshnikun, me këta, më bën qytetar në të folur. Pastaj, për historin, masteri që bëra në Rusi, leximi literaturës ruse, po masteri që bëra në Rusi, po public relation, ose svija sopshin, në mos. Se mos të përnë një gjë, se mos të kam bërë rusë të tëre. Po qatë, unë mirja vizë, mos më ka dhe një vizë pa lek. Qa lere më burë, po qdo spionat nuk duan më si ne që flasim, unë dhe ja të mbyll. Dhe lidhja pastaj me një pjesë atë të Vlorës që ta thash, historia këta, kam pat një rreth misor të shkëlqyer që në çdo hap më kanë orientuar si duhet të lexoj, si duhet të shprehen, çfarë duhet të bëj. Dhe kam fatin që s'jam me asnjë parti. Antar partie s'kam qenë, më kanë shnuar emrin. Po i mbajti apat. I mbajt deri në 1960 kam qenë. Me të majtën reale. Pastaj tani s'ka më bindje. E kuptoj. Të falenderoj shumë zoti Zekaj dhe ky emisioni dytë që po të ftoj, era e dytë që po të ftoj, është një motiv shumë i madh për të ftuar përsëri sepse mbeta shumë i kënaqur me ty. Faleminderit, inshallah javleti, po pse që javleti dhe unë të falenderoj, ta thash dhe herën e kaluar, të falenderoj dhe kam me ty të ty vi me dashuri, sepse kam para të bletën punëtore, kur jetonim një të në shkallë, po s'kiqim këtore lata njësore, se isha biznesmen i pasur atëre, stavarja. S'ma varë të. Të ndëruar teleshikues, ky ishte emisioni për sot, publicitet dhe nga unë Orlan Qafoku, mirupafshi. Për herë të parë në Shqipëri dhe Evropë, përmes aplikacionit i reja, zhvilluar nga Akinvest, mund të dërgoni para me MoneyGram në të gjithë botën, direkt në telefoni juaj. Dhe kjo do të kushtojë sa gjysmën e komisionit që do të paguanit nëse ju do të shkonit në çdo sportel. Mjafton të shkarkoni aplikacionin e reja për Android dhe iPhone, të regjistrojeni si klient dhe me njerë do të dërgoni para në të gjithë botën, me MoneyGram vetëm me gjysmën e komisionit. Bëj zgjedhjen e zgjuar, dërgo para me MoneyGram në aplikacionin e reja.